Mande, kontrolovas? Të enjten do të zhvillohet seanca plenare e javës. Jo vetëm rendi ditës, por dhe gjendja që ka plakosur në vend. Janë tregues qartë se kemi të bëjmë jo me një krizë energjitike, por me një krizë korrupsioni. Një krizë korrupsioni e cila ka nisur me vendimin që në verë të zbrazej kaskada e drinit dhe të shitej me 1/3 e çmimit që do blihet tani energjia, pasuria hidrike e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Pra e kanë shitur 60-70 milion euro e do ta blejnë 200-220 milion euro. Që ta blejnë do t'ju duhet të marrin borxh. Borxhin do ta nxjerrin nga xhepat e shqiptarëve. E kjo është arsyeja sepse nuk është krizë energjitike, po është krizë korrupsioni. Në një vend normal, me institucione normale, sot nga i pari i sektorit, përgjegjës politikisht, tek drejtuesit famkeq nga çela i Durrësit e tjerët, duhet ishin të paktën të pandehur. Por, ndërkohë që presim që institucionet e drejtësisë mos të zdërhalen tapeteve të kuq të vanitetit fundjavor në Tiranë dhe të bëjnë detyrat e tyre para shqiptarëve dhe taksave që ju vinë shqiptarëve, ne nuk mund të rrim duar kryq. Ndaj për ne, kjo javë do të vazhdojë siç ka nisur me një ofensiv që do ketë në qendër interesin bazik të familjeve shqiptare. Sepse kjo krizë korrupsioni që po maskohet si gjoja krizë energjie, po përkthehet një rritje të tmerrshme të çmimeve të gjithanshme. Unë ju ftoj ju si media, si qytetar, por dhe si kryetari i opozitës, të drejtoni kamerat dhe mikrofonet tuaj tek qytetarët, në rrugë apo tek dyqanet. Tek dyqanet kamerat tuaj do të fiksojnë një numër të jashtëzakonshëm njerëzish që blejnë me listë si asnjëherë më parë në 30 vite. Nuk dua të them që ky problem lindi sot, por po ju them që sot është më i keq dhe më i rëndë se kur. Do të shikoni familjarë që blejnë një gjysmë buke, dy karrota, dy qep. Do të vëreni po kështu që në veçanti pas tellallit të keqes Edi Ramës, që doli dhe njoftoi rritjen e çmimeve, çmimet në fakt kanë kapërcyer, jo thjesht në energji, po në gjithçka, sepse siç kemi thënë më parë, energjia lidhet edhe me bukën, edhe me vajin, edhe me sheqerin, edhe me miellin, edhe me orizin, edhe me mishin, edhe me fasulën, por edhe me shërbimet. E pra të pretendosh se ka diçka më të rëndësishme sot se kjo, është pa përgjegjshmëri dhe të mos bësh gjithçka që ke në dorë, jo thjesht për ta denoncuar, për të bërë zëri këtyre njerëzve, që ndoshta hallet dhe fukuralloku ju kanë hequr dhe zërin, kuptimin figurativ dhe letrar të fjalës. Por po kështu, për të treguar me forcë që ky problem i shkaktuar nga korrupsioni i Edi Ramës dhe babzia e këtij regjimi nuk zgjidhet as me fjalime, as me propagandë, as me pseudo paketa, të cilat përpiqen të fshehin vjedhjen. Pa diskutim, shteti shqiptar sot i ka të gjitha mundësitë që t'i jap fund shkakut themelor të kësaj krize. Kjo krizë ka si shkak themelor instalimin prej vitesh në Shqipëri të një regjimi pakicë, që përbohet nga kryeministri aktual, një grusht ministrash, një grusht oligarkësh, disa prej tyre mbledhin direkt në sektorin e energjisë,
apo indirekte në rastet tjera, dhe faktorët kryesorë të krimit organizuar, në funksion të cilve parat e buxhetit devijohen dhe shkojnë për afera korruptive të lloj-llojshme. Më e madhja dhe e fundit që lidhet me këtë krizë është ajo që sapo përmenda, e kanë shitur për 60-70 milion pasurinë hidrike të shqiptarëve në verë dhe duan ta riblejnë tani për 3 fish çmimin. Por nuk ndalen vetëm këtu. Këto afera korruptive marrin forma dhe mënyra të tjera. Dhe shikoni sa hipokrit detallës janë, sa të pashpirt janë për atë që po i ndodh njerëzve. Dalin dhe thonë ulja TVSH-s apo heqja TVSH-s nuk ul çmimin. Ndërkohë për oligarkët e kanë heqë TVSH-n e jahteve. Oligarkëve u bë ka punë. Fakir fukareve nuk i bën punë. Mbar popullsisë nuk i bën punë, shtresës mesme nuk i bën punë. Pse? Sepse kështu thot një njerëz që ka humbur çdo lidhje me realitetin e përditshëm të shqiptarëve dhe qëndron në atë poltron si peng i krimit organizuar, i oligarkisë dhe i dëshirës së pafre për të mbajtur pushtetin me çdo mjet antidemokratik. Ne kemi shpalosur para jush dhe para gjithë shqiptarëve që prej janarit këtij viti një plan të detajuar për të nxjerrë vendin nga kriza ekonomike, ku siç mund ta mbani mend, një pjesë e mirë e këtij plani ka patur të bëjë me energjinë. Pavarësisht masakrës zgjedhore, e cila ka pamundësuar përkohësisht zbatimin e këtij plani nga një qeveri e përgjegjshme, ne do të vazhdojmë me gjitha format dhe mënyrat të bëjmë detyrën tonë kashi shqiptarëve. Spari, duke vënë gishtin në plagët që këta kanë shkaktuar. Zdyti, duke vënë gishtin në buxhetin e oligarkëve i cili duhet urgjentisht kanceluar dhe rihartuar në funksion qytetarëve. Dhe streti, duke mbështetur me gjitha format dhe mënyrat, duke nxitur, inkurajuar dhe përkrahur të gjitha format e reagimit qytetar, duke qenë në krah tyre për të bërë të mundur që gjithë së bashku përballemi me këtë të keqe, që siç e kam thënë, nuk është thjesht dhe vetëm problem i Partisë Demokratike apo i opozitës, nuk është problem partiak, por është problem kombëtar, është problem i gjithë qytetarëve. Dhe si përfundim, një thirrje edhe një herë për institucionet e drejtësisë. Jeni para shumë testesh, por ky është një nga testet kryesore. Është shkruar e zezë mbi të bardhë, që kjo është një krizë korrupsioni dhe jo një krizë energjie. Faktet janë publike. Ne do të sjellim kallëzimin në SPAK brenda kësaj jave. Thjesht dhe vetëm për t'u hequr çdo alibi atyre që kërkojnë alibi. Por ata që paguhen me rroga të larta nga taksa pagusë të shqiptarë, që u paguan fluturimet për në Amerikë e në vendet tjera të Europës për të trajnuar si pas praktikave bashkohore të FBI-s apo drejtësisë europiane apo amerikane, që mbajnë pas vetes eskortat shtrenta oficerës të gardës, që u paguat celulari, nuk janë aty për asgjë tjetër përveç se për të bërë detyrën e tyre para taksa paguzve shqiptarë. Prandaj, le ta kuptojnë me çdo minutë që janë të rrethuar nga komoditeti i zyrës dhe i favoreve të zyrës, se ajo zyrë është krijuar për një dhe vetëm një funksion, për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë dhe për të çuar para drejtësisë zyrtarët dhe politikanët e lartë që abuzojnë me pushtetin dhe që vjedhin pasuritë e shqiptarëve. Dhe një gjë të fundit, duhet ta bëj qartë sot, dhe për këtë edhe kryetari i grupit parlamentar, edhe parlamentarët tanë do kenë kohë dhe në dispozicionin tuaj. Kushtetuta është e qartë sa i përket komisioneve hetimore. Të fshehësh dosjen ndoshta më të madhe korruptive të këtyre viteve, dosjen Beketi, nuk është një interes Shqipërisë, është një interes të Edi Ramës, Erion Veliajt, Angela Gacit dhe Alma Hiçkës. Dhe disa tjerëve, po të paktën këtyre të katërtve, të cilët janë drejt për drejt implikuar në një rast ku shqiptarëve tani po ju merren, kanë filluar të ju merren 120 milion euro për dëm shpërblyer Beketin për shkak të luftës personale që Edi Rama dhe këta tre si instrumenta ti i shpallën. Prandaj ta harrojnë se do t'i lejojmë apo do të pranojmë
në heshtje, shkeljen e kushtetutës dhe mos aprovimin një komisioni hetimor, i cili jo vetëm nuk e dëmton Shqiprin, por është vetëm mënyrë për të nxjerrë para përgjegjësisë dhe për të mundësuar që çfarë do dëmi në përputhje me legjislacionin shqiptar mos të bjerë mbi xhepat e varfëruar dhe tavolinat e zbrazura të shqiptarëve, po të bjerë mbi sarajet, pasuritë dhe llogaritë offshore të zyrtarëve të korruptuar, të cilët janë shkaku i kësaj fature dhe i këtij korrupsioni në rastin Beketi. Ju faleminderit.